Kemi një rast me real estate. Është një djalë i cili është një real estate agent imobiliar shumë i mirë, shumë i suksesshëm. Na tregon historinë e tij që gjeti një shtëpi e cila kushtonte 200 mijë euro dhe pronari i shtëpisë kishte mbi 2 vjet që nuk po e shiste dot. Dhe ky agent imobiliar arriti që të gjente vlerësin. Dhe çfarë ndosht? Ndosht që në momentin që agenti imobiliar gjen vlerësin, ran dakord për çmimin, për gjitha 200.000 euro, gjitha. Ulen në kafe, pin kafe dhe këtu ndodh çudia më e madhe, këtu ndodh tmerri. Pronari i apartamentit nifet ose merr numrin e kontaktit të vlerësit. Ata të dy lidhen me një tjetri dhe nxjerrin jashtë loje agentin imobiliar. Tmerr, tmerr. Bëhet fjalë për 6.000 euro komision dëm që agenti imobiliar nuk mori vetëm si pasoj e kësaj lidhje të shkurtër që bën. Tash unë kam një pyetje për juve dhe them, kush e ka faj? Agenti imobiliar është shumë i stresuar dhe thot, pra ne nuk punohet me shqiptarët, pra ne Shqipëria nuk hecën përpara, pra ndaj njerëzit janë të poshtër, pra ndaj sepse këtu nuk bëhet biznes, sepse ai 6.000 euro shim takon të mua. Ti që përna dëgjon, si me ndonë, kush e ka faj? Komento më poshtë dhe jam shumë e di që do të ngjall shumë debat në këtë pjesë dhe unë mezi pres komentet tënd. Komento më poshtë dhe unë do të përgjigjem. Tani dëgjoj versionin tim. Versioni im është që nuk e ka fajin as pronari apartamentit, as vlerësi i apartamentit. Po kush e ka fajin? Agenti imobiliar. Agenti imobiliar nuk ka atë që neve themi gjatë gjithë kohës. Sistemin, nuk ka biznesin e duhur, nuk ka sistemin në biznesin e duhur. Në qoftë se ti ke këtë lloj situate, këtë lloj ngjarje, që ty të shkaktua një dëm 6.000 euro dhe kush e di edhe sa herë të tjera janë bërë këto gjëra. Kjo është një sinjal për ty që ti duhet të ndryshosh sistemin, duhet të rregullosh diçka në sistem. Sepse kjo ty po të penalizon shumë. Në që se ti do të thosh, jo po shqiptarët, jo pa ndje, po këmi, shiko, është çështje biznes. Në qoftë se po flasim që mund të ulim kostot, kush nuk do të donë të ulë të kostot. Ne kemi thënë që buyers are liars, vlerësit janë gënjeshtar. Gjithmonë klientët janë gënjeshtar, gjithmonë mundohen të zhvasin, mundohen të marrin më shumë. Thelbi është që kur neve po diskutojmë për biznesin tënd si agent imobiliar, neve po themi që shiko, tregu që ti po i shërben është ky treg. Një treg të cilin janë shqiptar, edhe janë shumë të mirë shqiptar, janë të jashtëzakonshëm. Dhe si unë ta përshtas modelin tim biznesi, sistemin tim, procedurat e mia të punës për këtë treg që kam? Është mendësi e gabuar ose është biznesi i gabuar ai që thosh unë i shërbej shqiptarëve, edhe themi shqiptarët janë njerëz të këqinj ose nuk punoj dot me shqiptarët sepse shqiptarët janë ku me ta fut. No, nuk funksionon shumë. Por funksionon, në qoftë se kjo ndodhi, atëherë mendësia. Ku e kisha unë gabimin që ndodhi ky gabim? Që ndodhi kjo gjë e keqe, 6.000 euro dëm. Ku e kisha unë gabimin, si mund ta përmirësoj unë këtë gjë në mënyrë që mos ndodhi prapë? Dhe kjo është një mendësi, nuk është një teknikë. Nëse dëshiron që të ta them teknikën, më telefono edhe unë do të ta them. Sepse e kam marrë nga agentë të tjerë imobiliarë që janë mjeshtra ekspert fushës. Thelbi nuk është se unë dua të të tregoj teknikën e procesit me klientët, me këto. No, unë dua të tregoj mendësin, mindsetin, që në qoftë se ty, ka diçka që nuk po të shkon të biznesi ytë, stafi po të vjetë, klienti po të vjetë, ndodhin të tila dëme 6.000 euro, atëhere, ti shiko procedurën tënde, sistemin tënde, dhe thuj, ore, ku po qalon? Qarë është një gjithë që mua po më pengon, po më blokon, që unë kam të tila rezultat. Dhe nëse ti nuk e gjendë dot, atëhere, më shkruaj, dhe neve do të bëjmë një seancë bashkë të analizim procesin e shitjes, si janë ato blok skema që ti përdor, skica që ti përdor, në mënyrë që ato ta optimizojmë dhe të mos ketë mundësi për humbje.
mos të ketë mundësi për humbje. Por nuk ta ka fajin shqiptarin, nuk ta ka fajin ai pronari i apartamentit, nuk ta ka fajin blerësi i apartamentit, kushdo në këtë planet prej 8 miliard banorësh mundohet që të fitojë sa më shumë. Dhe në qoftë se unë shoh një mundësi për më shumë, më shumë. Po jo po së shfer varet, sepse në qoftë se ti nuk ke sistem, atë do fusësh pjesën e besimit. Po besimi në biznes është çik që është. Është okay, po. Tash çfarë do bësh? Do zgjesh me gjithë? Përmirësoj sistemin dhe mos u anko. Kollën tonë më poshtë dhe më thuaj si mendon për këtë histori.